Në mes grave dhe vajzave të bashkisë së Shkodrës, sot në njësin administrative postrip, kryetarja bashkisë Voltana Ademi ka vjuar bashkëbisedimin e hapur për propozimet konkrete për buxhetin e bashkisë nga vajzat dhe gratë. Duke pak të që gjatë historikut të 2-3 viteve, ne kemi konsultu më shumë të burrat, atyre, këna fëgjë me mëndu që më falë, në është përveç atyre që ne konsultojmë, ja vlenë me marrë dhe një mendim tjetër, që është mendim i asaj që është gjithë më popullësisë, që janë gratë. Por, duke mos pas në ndë një herë, dhe s'ka në ndë një herë, në Shkodër, jo pas në Shqipëri, jo një praktikë e tillë, vlenë që këto takime mi banë në çdo njësi, me gratë, si mas komuniteteve, se ne jemi të ngjashme, po jemi të ndryshme, në fund të fundit, dhe takimet janë, pavarësisht ideve, pavarësisht besimeve, pavarësisht a jemi të varfër, a jemi më pak të varfër, por në katër takimet që kemi organizuar, gratë kanë sjellë disa probleme që nuk janë thënë ndoshta kurrë më përpara. Çdo takim merr vlera të reja, propozime konkrete dhe prioritete, që patjetër do të parashikohen edhe në buxhetin e bashkisë Shkodër, theksoi Ademi. Ky është i katërt i takim mes 10 takimeve që janë parashikuar të realizohen me gratë e vajzat në lidhje me propozimet e tyre për buxhetin e bashkisë.